sot miratuam planin e veprimit anti-trafik të personave, si një pjesë e strategjisë tonë kundër krimit organizuar. Plani veprimit për vitin 2022 përmban veprime konkrete të shumë institucioneve shtetërore, por jo vetëm, sepse, siç dihet, trafiku i qenieve njerëzore është një fenomen shumë kompleks, ndaj qasja është shumë dimensionale dhe besoj se do ketë një adresim shumë konkret që fillon që nga parandalimi i këtij fenomeni deri në rehabilitimin e viktimave të trafikut të personave. Është një plan veprimi që është pjesë e një strategjie 4 vjeçare 2021-2025 për kundër krimit të organizuar dhe është përgatitur sigurisht nga shumë institucione shqiptare me kryesimin e Ministrisë së Brendshme, por edhe me partneritetin e partnerëve tanë që na ndihmojnë në këtë fushë dhe kryesisht me agjensitë e kombeve të bashkuara. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.